Përshëndetje shok, unë jam Arman Aliev, sërë në aktime, birë në radhës. Sot që shpeshine, kena me lytë në lojnë Free Fire Battlegrounds. Sot kena me lytë veç për qefi se ekstrem kjo lojnë ko përqi shumë. Edhe vendosa me lytën me bo këtë video me këtë lojnë. Shpesë se kam ju pëlqy. Edhe ishala shpresoj që kena me fitu këtër. Se nështë e keni po video në kalume me Erdi Gaming që kena lytën. Që kena lytë video në ka titullin video të lytë për qefi me Erdi Gaming. Nështë e keni po. Aty sa e kena fillu ljojës më njerë më kanë mitë mu. Po prapë kena lytë edhe disa lëhe tjera. Po këtër isha shpresë që kena me fitu. Tash po shkojnë më njerë me ljojën. Të kena ljojë edhe të fillojnë me lytë. Shpeshin jam level 12 edhe pak del 13. Si del level 20, ama shumë lartë po, si del level 20, kam i marrë do patika shumë të forta. Kënë me po këtë më ri, level 20 edhe atëherë kam e bo një video edhe kënë me po. Shumë kështë pëse kam bo qëto, që qëto në fillim që është vetëm me nga paluk. Qërisi se kam bo drejten në atë, në luft. Vitë që më ka pëlqy që kësen. U ka dashtën me bo drejt, po drejt në luft, po këta. Nëjse, 32 sekunda, shkojnë shpejt, se kjo qatë është 32 sekunda. E, ta është bom i gati për luft. Shpesë e fitojnë. Edhe pak, ale shta se zgati. Ndësh një, mas një anë një avën, se ta është nuk pokom shumë ko, qëto me shkollë, me sene. Nuk pokom shumë ko, po shpesoj mas një avën, kena me lytën, kena me bo, më falë një live stream, ndëshra me këtë loj, me loj atjera. Shpresoj që kam si kena me bo, nëse kam shumë ko. O, shumë gat jam, po më del në kush mytë më njëherë. O, kanë të shku të që e shpia. O, s'pas ka orëm që të shqit. O, kam u mytë. O, yes, gjitha orë. Ajde me to, majde. U që ku kanë. E stupis. Po më delmërën me nëjë kalash. Po, e të stësti. U kam u mitë valoj. Po, miti. Që këto edhe me bukë sa më shumë. Po, hiko debil. Po, shlëm ikbe. Shlëm pes. Rështë të kalte qefin. Po, be hik. E, mita, e? Që shka në? U, që një një kështë atë, kështë o valoj. I, lërgoj, malë. Lërgoj se hongre valoj. Ta marë që të t'iki. O, yes, se gjitha një ke. Një kësi kombi dhe ashtë të me tha. Ta marë këtë kombi dhe i kipi këto, se shumë danger, dhe qka. Një kërësore e mita. Qumë për që ati se këtë në arraj me bo, kësa ishë me bo horë. A i pa horë në më në mitë. Lërgumë për që tu. Po vina të që ke shpia, që të që është. Nëllë. Që tu. Shpeshin e po ndërprejet pak se diqka kam problem. O, gjitha pluma. Njëra puna. Edhe qëtë gjitha një pancera. Kur që asë të mbron, po veç që asë të përheshje me kanë lëmë.
Blumat që të gonit. O, e gjitha dhe një kalash. E, në arme banëm. O, o, që ku ka në kom pisi, se kom po e mita. Të su më sa ku kjo, një arme, një arme. E pa një këse, një arme që të pjumë. Një arme të këtë. Dhe nisëm. Dhe se e fitojnë atë që këtë lojë, po. Dhe. Dë kila i banëm. I vrajtëm dhe vejta. Shumë mos po vrami edhe ma shumë. Nëse s'po hiqë tu. O, jam shumë larkë. Mund që është, jam kësë o harta e ma dhe unë ku jam. Dhe të nëshku dukom tjetër, ma në mesë. Hortës. Po shkojna që këne. Shumë mire kam bo që ka edhe kere. Këtë gjipa. Që ka edhe dy kere. Ndo, këtë në pak më në mes. Jo, më që këne. O, në vetur e këna që këne. O, veç po na i. O, që ku kone, o, që ku kone hongra. O, e hongra valoj. O, kam ma kolkerin, o, kam ma kolkerin. O, që qëra gjitha. Një tjetër se këtë ma kolkë ato. O, ngulla. O, shkam të bëmëra. Bërë ngullë, o, kam omit, kam omit, kam omit. E ongra del për gjipit, e kërmaj. O, më ka kolë, valo. O, deka, deka, deka. O, be prej s'lear më kam hit. S'po ta ka më shëru. Holy shit, man. Nëse s'ka lidhe. Jam bo 7 minuta e 40 sekonda video. Shpesë që kam ju pëlqy. Nëse pëlqen bëjnë like, subscribe për ma shumë video. Treja edhe. Dini komend nëse pëlqen kjo video. Kjo loj. Lini komend nëse dënë me vazhdu me këtë loj. Nëse dënë me vazhdu me këtë loj. Tregoni komend. Ta shpojnë atë karakteri. Të ndrojnë, s'pë ditë që me morë, e për morë në qëta që këta. E kjo, në bëksër është, të këjtë e rej. I forta, shumë i forta. S'pë dija me lujtë e në lodjen. A të pojnë atë qëto? A të ashtë i në të qëta në grupë, i shëllë pranën, edhe lujna. Nëse ki po vënohet, po unë s'pe priti këta hit, po po hajme lujtë. 6, 7, 8, 9, 10, shalës vënohet, njerë kër lujta ka shkue 1 minut e gjysë, jam bo, e veshtu si, lua, vën, vën, e si ken luj. Shumë ka, më ka të sadi që të. Unë hit s'du me priti. Kër të bëj një sen, du më njerë, ajo më kryhë. Eq nuk kam dorem. Eq dorem nuk kam. Shpesoj që këtër pëtojna. Se pa orë dhe topëm, që me po? Qa që patëm në fokëm? Qa të pa, opa, kështu këtje dhe njerë ta shpletorëva. Opa, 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 eq tu? Ja be, ja, s'po këtën. S'po këtën drejt. Nese që filloj. Që shoke dhe pak, fillon video, e kjo më falnin, këllioja, që të tujna, shpesoj këtër, fitojna pa, nuk i dihet, nuk i dihet a fitojna, s'fitojna, unë mëndet që s'fitojna që këtër.
Nëse ju pëlqen kjo video me këtë loj, bëjni like edhe lini koment. Nëse ju pëlqen, bëjni dislike. Edhe ju kisha thonë bëjni subscribe për më shumë video të reja, për gjithë shka të reja, se shpejt edhe me vloga. Qëtu ka në ndëshpia, isha Allah nuk është kërkosh. Shpresoj, opa, dhe në kjerë ka në qëtu. Mire është puna. Mire puna, super puna. O, ma jo, më do këtë qëtë kërë pas ka dikosh. O, shuj se i gjitha 3 metë këtë qëtu ka në. Edhe një 2 qëtu. Jo, një ka në. Jo, mëre kërkosh, ka në konë të vozit kërë. Mua më do, se hejtë. Ishë Allah s'na del kërkosh që të se shumë këna këtë, uopë se s'pë drejtohet. Mire më nëmë në alti. Kjetë tërsen që të s'pa veç këse me të këtë paska. I kina bo 5 me të këtë. Tërshë të gjinë edhe që kejrin. E morna edhe. Ciao. Që i se një kana qërë? Jo më rrëta shë oki këto. Jo së kana. Up, e pash dika, a jo, më dhokë. Kur po bëjnë si dritë këto, armë të ashtë këto qanta që ka, po më do këtë cikor më kanën njëri. Që që ka posë qëto. Shotgun, s'pe marri meq, edhe këtu që është të kana. S'pe marri ma eq, pe qëtu pa pashkena me marri që të kejren, a ke cik nina, po. Isha las nga del në e kosh. Mesh në lë të marri që qënë të level 2. Ua, po ndër të rejet ka pake. Që që shtëm. Mura. Ta është veç me i përkejrë të me shku. Që përkejrë që dhe që. Për tre vejtës. Një me vozit edhe dhe. Për mas. O, që në kondrështërë, o, mua po është familje. Dilias, dilias. O, miti, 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 ka më miti, ka më miti, ka më miti. O, më ka nuk, be, for, më ka nuk. O, më ka nuk, i kërmali, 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 kërmali. O, më ka nuk. O, më ka nuk, o, dika, dika. O, dika, be, dika, dika. O, isha Allah, së mbron. Më së mbroj, më së mbroj, pa, shtë, shtë, kështu ka me dik. Që, dika, dika, shka me bon, nuk jam e vëmen shumë. Dejka, dejka, zdi me lujt, zdi kur gjën zdi, ete po, nëse zdi, zdi, zdi edhe zdi as me lujt, as edhe dvrasin edhe kejt e bojnë. Shtun, anë këshirë, këllë, këllë, pa dejka me këshirë. Nësë me këshirëni, po pa dalë me kipi lujt, edhe. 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 Edhe, edhe, edhe prisa qilët. Edhe dhe është ta me ju thonë, qëtu për mbarën në video, nësë ju ka për që bërë like, nësë ju ka për që bërë në dislike, dini, comment, subscribe channelin, edhe efto në shoktuj, me lujt, me shiko video të mija, nësë ju për qenë, me lujt, Free Fire Battlegrounds, nësë ju për qenë edhe juve, bërë në like, edhe shoktuj, efto në shoktuj, me këqyri video të mija, subscribe for more. Yeah. Tung tung.